Dy automjeti janë ndjekur gjatë natës së shkuar në qytetin bregdetar. Lidhur me këtë ngjarje ka reaguar dhe policia e qytetit të Durrësit. Në njoftimin e saj zyrtar thuhet: "Në datën 3/4/2019, rreth orës 2:50 në lagjen numër 4 ka rënë zjarr në automjetin në pronësi të shtetasit Bedri Dervishi, 50 vjeç, banues në lagjen numër 4. Për pasoj, është djegur pjesërisht edhe automjeti i një shtetasi tjetër, edhe ky banues në lagjen numër 4 Durrës, i cili ishte i parkuar në afërsi. Grupi hetimor ndodhet në vendngjarje dhe po punon për zbardhjen e plotë të saj."